shpoj shifni edhe vetë se ditë për ditë jeta po kalon, edhe ditë për ditë po ndëgjohemi lajmi që sot na la një baba jon, nesër na la një nona jon, mas nesër një vllavi jon, një ditë edhe na kena me lonë do thotë këtë dunjë, sikur shka pelojnë do thotë vllaznitë tona dhe motrat e tona. E kur njeriu do thotë e lën dunjën, atëherë do thotë ju mbyllet defteri i punëve edhe i veprave të mira. Sikur çka ka ardhur në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thotë idha mata ibnu Adem in qata'a minhu amalu illa min thalatha. Kur vdek i biri i Ademit, ndërpriten veprat e tina me përjashtim 3 vepra, të cilat do thotë i ka punuar derisa ka qenë gjallë, e ato vepra do thotë edhe mas vdekjes tina do thotë nuk mbyllen, po mesin ende qetë. Punën e parë të cilën e ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë sadaqatun jariyah. Me thonë se dikush tek derisa është gjallë ka kontribu për ndonjë projekt i cili është i rrjedhshëm, siç ka puna e xhamisë. Do thotë ti sot ke financuar për xhamin, nesër vdek, po xhamia do thotë mbetet në shërbim të muslimanëve. Tek derisa të përdoret ajo xhami, ti të vinë sevapet edhe mas vdekjes. Apo ke kontribu për ndonjë rrugë, ti sot vdek, po ajo rruga mbetet qel, tek derisa të hesin njerëzit nëpër atë rrugë, ti të shkojnë sevapet. Apo ke kontribu për ndonjë pus, derisa njerëzit pinë prej atij pusit, do thotë ti të shkojnë sevapet. Apo ke kontribu për ndonjë shkollë, derisa njerëzit mësojnë në atë shkollë, ti do thotë shkojnë sevapet. E kështu me radhë. Çdo gjë do thotë çka jep prej pasunisë tonë, edhe ajo pasuni do thotë bëhet vakaf për mja pa hajrin musliman mas vdekjes tonë, do thotë ti të vinë sevapet edhe mas vdekjes tonë. E dyta të cilën e ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë ilmun yuntafa'u bihi. Nëse dikush tek tetë sa afon gjallë, kalon një dituni, prej të cilës dituni mas vdekjes tina muslimanët ja shohin hajrin. Pa marrë parasysh se çka është ajo dituri dhe në cilën lami është ajo. Apo thjesht nëse e kelon një fjalë të mirë apo një përkujtim të mirë, e pas vdekjes tonë njerëzit ta përmendin emrin. A kon filoni ka paston çështu, ose a kon filoni e ka bën çeta, ose a kon filoni na këshilloi ke çështu. Sa herë shka të përmendë tyje emri jot në shoqërinë të cilën e kelon mas vetit, do të thotë ti të vinë sevapet. Sikur çka përmendë do thotë emri pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i shokëve tina, i ulemave, të cilët do të kanë vdekën me shekuj përpara neve, por ne i përmendim për të mirë. Sa herë çka i përmendmi, atë do të thotë ju rritën sevapet. Edhe e funda ka thonë waladun salih yad'u lah, nëse dikush mas vetit e kalon një evlad të hajrit, i cili evlad i hajrit ban dua për babën e vet edhe për nënën e vet mas vdekjes tina. Se ne pra kur ulemi dhe falmi në namazet tona, në tehja të thojna një fjalë. Thojna Allahumma ighfir li, o Zot falë mua, walil walidayya, babën edhe nënën teme, walil mu'minina yawma yaqumul hisab, edhe krejt musliman tek të ertin ditën e gjykimit. Ashtu që një djalë i cili falet në atë falmën e vete, mas pariher ban dua për veti, pastaj për prindërit e vet, pastaj për krejt musliman tek të ertin ditën e gjykimit. E tek të sa ki fëmijë i falet, atina do thotë i shkojnë sevapet çashtu sikur shka ka ardhur në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur njeriu del përpara madhnisë së Allahut dhul xhelal, edhe Allahu t'i thotë, o ti filan, shko merri veprat e tua të mira të cilat i ke bën. Edhe shkon ki njeri mi mor veprat për me dalë me i mat në kantarin e Allahut dhul xhelal. Në peshorën, të cilën peshore do thotë mat jo me atom, po edhe atë pjesën matim të veprave të vogla shka ka të njëherë na nuk i mormi parasysh. Do thotë i matë edhe të voglat, se vape po i matë edhe atë gjunohet e vogla, të cilat do thotë na i bojna, edhe nuk i kemi parasysh heq. E kur shkon ki njeri mi mor veprat e mira të veta, të cilat do thotë i ka bojë, të ato veprat e veta, i gjonë edhe disa veprat tjera, të cilat janë përzime veprat e tina, po e din që nuk janë të veta. E normal që njeriu është lakmiqar në këtë dunjë, po edhe në ahiret do të jetë lakmiqar. Ka qef që të banë sa më tepër, pse se me u kurtaris, edhe kthehet te Allahu dhul xhelal duke mos i marr as ato veprat e veta, as ato tjera që kanë ardhur te veprat e tina. Pse? Se në këtë dunjë më kon bujna me bën ndonjë çfarë hile, ja ndonjë mashtrim, edhe çaj që nuk ka është e jonja, e çesmi ka e jonja.
Ama përpara Allahu dhul xhelal e dina se përpara tina sun mshef mi kur gjon. E taj do të më kon transparent, më ka thu kretat, pse se na merr vesh ku gabum edhe kus nuk gabum. Edhe shkon te Allahu dhul xhelal i thotë o Zot, unë shkova mi mor sevapet e mia. Po hel vetëm mos abodani dallashllëk se te sevapet e mia ishin edhe do sevapet tjera çka nuk i komponu unë e ishin aty e çka halli e tinve. Ha? Që me një form edhe me vetë po diçysh a ban ti marr edhe ato. E Zoti e kupton këtë njerëz se çka po don. Ja nis mu kesh me ta. Ja nis mu kesh me ta i thotë fukara. Se na krejt jemi fukara. Allahu është i pasuni. Ai është i gjithdijshëm. Është më i forti, është më i madh, i cili të thot ai jep gjykime, e nuk gjykohet për pallaqerve. E shef se çka po don kia nis mu kesh i thotë fukara. Shko merri çato sevapet e tua, edhe çato qerat çka ishin aty e biri këtu ti moti. Gëzohet ki njeri dhe shkon mi mor, do të kenë ato sevape. E kur shkon mi mor ato sevape tjera, çka nuk i ka punu vet, po i ka punu dikush tjetër, e çka i tha Allahu dhul xhelal çka? Tha, na e dina që nuk janë tuat, po ato janë do të thotë sevape çka i kanë punu e pasardhësit e tu, mas vdekjes tonë. Do thotë pasardhësit e tu, mas vdekjes tonë, e ato sevapet kanë ardhur te ti. E shkon kimi i morën ato sevape, edhe kur shkon me i morën që ato sevape, çka janë? Thot janë qatë sevapet mloja, sa janë kodrat e Tihamos. Kodrat e Tihamos janë një varg malesh, të cilat e rrethekojnë, do thot Mekën, qatë shumë sevapi kanë lidhë këti njeriut për çkahit, prej pasardhësve të vetë të cilët i kanë lanë. E tash, parashtrohet një pyetje. Ku jemi na për që të ndëshjallit për Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Sa kemi kontribu na për këtë din, sa kemi folë fjalë të bukura dhe të mira, që dikush me na përmend mas vdekjes tonë, edhe sa jemi mundu që mas vdekjes tonë me lanë evlat të hajrit, të cilët do thotë do të na përmendin në për namazet e veta. Që kjo parashtrohet pyetja. Gjevapi është shumë i qartë, për atë arsye se kemi shëmbulltyra, nuk kemi në atë parë, po inshallah nuk kemi as të mast. Nuk kemi as të mast, pse se përderisa në sipërfaqen e tokës ka njerëz të cilët thonë Allah, kiameti i larg është inshallah bismillah. Alhamdulillah, po shohim do thotë dita ditës që musliman veç po shtohen edhe po rritet do thotë numri i tyre. E shëmbulltyrat janë përpara neve. Desh në vendin tonë, po desh këtu në perëndim, desh kudo që të shkosh, do thotë po shef shëmbulltyra.